Në një konferencë për shtyp drejtori për gjithë shëmi o bërshës, tha se pas një studimi të botuar javën e kaluar në revistën Lancet, që të regon të se njerëzit që mernin hidroksiklorokinën ishin e rezik më të lartë të vdekjes dhe problemeve të zemrës, do të kishtë një pauzë për në përdorimin e ilacit në prova klinike globale. This concern relates to the use of hydroxychloroquine Ky shqetësim ka të bëjë me përdorimin e hidroksiklorinës dhe klorokinës për COVID-19 ta Tedros, duke shtuar se ilaçet janë miratuar për trajtimin e njerëzve me malari ose sëmundje autoimune. Trajtime të tjera në provë përfshi ilaçin eksperimental Remdesivir dhe një terapi të kombinuar të HIV-it janë ende duke u testuar. Javën e kaluar presidenti Trump njoftoi se po merrte hidroksiklorinën me gjithse nuk ka COVID-19. Administrata e ti ka parelemruar se i mund këtë efekte ansore vdekje prurse, dhe si agjensia evropiane e barnave, ashtu dhe administrata amerikane e ushqimit dhe ilaceve, parle profesionistët shëndetsor muajnë e kaluar, se ilaci nuk duhet përdoret për trejtuar COVID-19 jashtë spitaleve ose laboratorve kërkimor për shkak të efekteve të shumë të ansore serioze, që në disa raste mund të fatale. Zyrtarët e OBSH-s gjithashtu përsëritën vlerësimet për Kinën në përgjigjen e shpërthimit COVID-19, duke përmendur qasjen e, e saj të hapur ndaj perspektivës kërkimeve shkencore që përfshin ekspertë të huaj për të gjetur origjinën e koronavirusit. Presidenti Trump ka kritikuar në mënyrë të përsëritur urdhëqjen e OBSH-s duke e quajtur vegël të Kinës në trajtimin e shpërthimit. A i gjithashtu ka treguar një zbulim të paspesifikuar që sugjeron se virusi e ka patur origina në një laborator të Wuhanit, një pretendimi më huar nga zyrtarët e laboratorit.